Nipi komunisti të famshëm, kjo është lidhja Edi Ramës me diktaturën Enver Hoxhës. Kryeministri Edi Rama është një ndër politikanët më të akuzuar në lidhje me rënjtë e tij të sistemit komunist. Kjo për shkak të lidhjes së tij familjare me një nga figurat më të njohura të komunizmit në Shqipëri, Spiro Koleka. Kryeministri Rama është nipi nga nëna e një prej anëtarëve më jetë gjatë të byros politike gjatë sistemit komunist. Por kush është Spiro Koleka? Spiro Koleka u lind në Vunot i Marës në 7 korik të vitit 1908, i biri Thoma Kolekës. Mësimet e para i mori në vendlindje dhe më pas vijoi studimet në liceun klasik të Shëndhimitër Koronës në Itali. Më pas vijoi studimet e larta në Universitetin Politeknik të Pizës, po në Itali, ku diplomua në vitin 1934 si inxhinier civil. Në vitin 1936-1937 ishte punonjë si Ministrisë të Punëve Botërore në Shqipëri. Në vitin 1937-39 ishte kryetar i zyrës të punëve botërore në Shkodër. Spiro Koleka ka qenë antar i Partisë Komuniste Shqiptare që nga vitin 1943. Nga vitin 1943 deri në vitin 1981, ai ka qenë antar i Byros Politike të Partisë së Punës së Shqipërisë, Partia Komuniste. Spiro Koleka ka qenë partizan në luftën antifashiste nacional shërimtare dhe antar i Shtabit Përgjithshëm të Ushtrisë. Pas lirimit, ai mbajti postin e zëvendës kryetarit të Këshillit të Ministrave dhe njëkohësisht nënkryetari Presidiumit Popullor. Spiro Koleka ka qenë deputet në të gjitha legjislaturat e periudhës së regjimit komunist, ndërsa deri në vitin 1948 ai ka qenë ministri i punëve botërore.